Jako jemi në këtë pjesë të programit ku do të flasim për kafshët, do të flasim për dashurinë që kemi për to, për dashurinë shtat fish që na e kthejnë mbrapsht, për kujdesin, për të gjithë përkushtimin dhe dedikimin që ju japim, edhe për kujdesin që ne duhet kemi ndaj tyre në fund të fundit. Kemi kënaqësinë të kemi këtë mëngjes me ne Ornela me Bellin. Mirëmëngjes. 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 Mirë se erdhe, shumë kënaqësi e dashur. Kafshët janë një lloj dashurie shumë e veçantë. Është një lloj raporti që mes njerëzish nuk do të ekzistonte ndoshta kurrë, kaq i pastër, kaq i lirë. Është e vërtet, pasi dashuria për kafshët është perfekte në çdo lloj koncepti që mund ta marrësh. Kafsha na jep aq shumë pa kërkuar diçka shumë të madhe në këmbim. Mjafton që ai neve t'i japim vetëm kohën. Dashurin edhe pak për kushtim për ta shëtitur, të lozim, edhe ata janë mëset lumtur dhe gjithë jetën tyre na i dedikoj neve. Kështu që pra ne po them, është perfekte nga ana e tyre. Të doja shumë të thoshe që do ishte edhe nga ana jon, por pjesa më e madhe njerëzve kanë filluar ta kuptojnë këtë gjë, edhe normalisht i përkushtojnë shumë kafshëve dhe i duan domethënë. Është përkushtim. Pëlqeu se the përkushtim, po është edhe përgjegjësi shumë e madhe të mbash një kafshë shtëpiake. Se mendojmë ndonjëherë kur jemi një moshë më të vogël, mendojmë si diçka që ne zbavitemi dhe ja kalojmë mirë në shtëpi, por pastaj kuptojmë që kjo kafshë ka disa përgjegjësi të caktuara dhe unë them personalisht, mund të ketë njerëz që i duan shumë kafshët, por nuk kanë mundësi ndoshta që t'i mbajnë. Ka njerëz që mund të jetojnë vetëm, duhet dalin çdo ditë dhe nuk kanë ku t'ia lënë. Se për shembull qeni do të shëtitë, tërmacia është pak më e menaxhuar, domethënë e pëlqen shtëpinë dhe mund ta menaxhosh kur jeton vetëm, por ka disa kafshë që ti me të vërtetë duhet i përkushtosh kohë dhe t'i mbash sikur është një pjesëtar i familjes, ë? Po. Atëherë, normalisht, gjë e parë, kur të gjithë personat kërkojnë të marrë një kafshë, pyetja e parë që bëjmë është se çfarë jete bën. Çfarë aktivitete shke? Në rast se aktiviteti është pothuajse gjithkohës jashtë, i themi më mirë mos e merr një qenush. Për shembull, mund të marrësh një mace, po një qenush jo, sepse qenushi normalisht kërkon minimalisht 2-3 herë në ditë shëtitje. Shëtitje. Po shëtitje të gjata, jo shëtitje 5 minuta poshtë pallatit. Poshtë pallatit edhe me vrap. Gjë tjetër që është shumë e rëndësishme është edhe hapësira. Në rast se hapësira është shumë e kufizuar, normalisht një qenush i madh labrador nuk mund të jetojë në ato ambiente kaq të kufizuara, sepse ka shumë energji. Ai minimalisht duhet të bëjë 20 km ecje në ditë. Një qenush labrador që mund të themi që ka ezauruar pjesën e ditës së energjisë. Dhe në momentin që nuk i ezauron këtë lloj energjie, normalisht ai do fillojë të gacmojë nëpër shtëpi, do marrë në një orendi që do ta prishë në një astak, edhe normalisht fillon kjo pjesa e mërzitjes. Pra, domethënë nuk është çapkën ai qenushi, thjesht ne nuk po i shkarkojmë gjithë atë energjinë që ai duhet të plotësojë një ditë, se janë shumë informacione që ne nuk i dim. Po, po. Ata kanë çdo qenush është sipas energjisë që kanë, domethënë pas për masave trupit, po dhe si pas racës. Dhe labradorët janë qenusha që kërkojnë njerëzakonisht shumë energji, janë qenë sportiv, dhe më dhe në kërkojnë që të lëvizin, të lecin. Dhe në që dohet mirë një labrador, oho, do më shkoj jetë a rrugve. Është shumë e mirë, sepse normalisht njerëzit fillojnë kanë antistres, është antistres shumë i madh, në momenti që ti delë shëtit, nuk merresh me gjëra të mërzitshme ose ta kesh mendjen e gjëra të mërzitshme, kështu që normalisht është dhe një antistres. Kjo ana tjetër, por që normalisht kërkon kohën e vet. Nuk mund ta themi, nuk mund ta anashkalojmë këtë gjë. Por gjysma e familjeve ose ndoshta edhe të prindërve që ndoshta nuk duan të thonë jo fëmijëve, por gjen një alternativë tjetër për t'ia thënë atë jon, është që për të mbajtur një kafsh duhet gjithmonë një shtëpi private ose një shtëpi me oborr ose me baçë, siç ideale që mund të jetë për çdo kafsh, po për ata që nuk e kanë këtë mundësi. Në këtë rast neve gjithmonë këshillojmë që mund të marrin një qenush me për masa të vogla, një maltez, një pudull, që janë qenusha shumë të mirë. A janë pak më ata janë pak më komod në ambientet e shtëpisë, domethënë edhe mund të rrinë në shtëpi? Po vetëm mund t'i lësh? Po, mund t'i lësh. Për disa orë mund t'i lësh. Normalisht, për disa orë mund t'i lësh. Thjesht duhet të mësuar her pas here, domethënë duhet të bërë në mënyrë graduale dhe largimi nga shtëpia. Domethënë të largohesh një herë një orë, pastaj një herë dy orë që të mësohet me idenë e rikthimit, që normalisht të menaxhoj dhe pjesën e ankthit, sepse normalisht shfaqet dhe ankth te qenushat, po në momentin që është ndahen nga pronari. Se gjithmonë e perceptojnë sikur mbaroi. Janë aty ngjitur me njëri tjetrin dhe nuk shkëputen kurrë. Kështu që për këtë familje që folëm, të cilat kanë një ambient shumë të kufizuar, jetojnë në një apartament dhe fëmijëve nuk i thonë dot jo,
Normalisht sugjerojmë qenushave të racave të vogla, Maltese, Shih Tzu, Poodle, që janë shumë të mirë, janë të dashur dhe janë shumë për familjet dhe për fëmijët, se janë të dashur ndaj fëmijëve, kështu që po kur flasim për macet, pastaj, se kemi parë që ka dhe racat ndryshme, se mbani mend vetëm një kategori edhe një macë të caktuar, po shohim racat të ndryshme që mbahen në shtëpi dhe duken sikur janë mbretit e shtëpisë. Macet kanë një personalitet që nuk e di, ulen në vendin më të mirë, mbani edhe duket sikur të gjykojnë për çdo veprim që ti bën, ëh. Kam pas sa eksperjenca me disa macë kështu. Macet asa janë një dashuri tjetër, domethënë për personat e cilat si puna ime që jam një person shumë i afeksionuar mbas maceve. Po. Kupton shumë mirë që macja është një kafshë shumë pak dependente ose e lidhur, po shumë më e pavarur në krahasim me qenushin. Qenushi gjithmonë do të jesh aty, ta përgdhelesh. Domethënë është kurse macja është më ndryshe, ka një personalitet tjetër, jeton edhe pavarur, mjafton të ketë ato komoditetin e veta. Edhe mund të hikësh, domethënë nuk e ndjen atë ndjenjën e faj që po e lë vetëm në shtëpi. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë për personat që janë pak të angazhuar me jetën e punës ose me gjërat e tjera, domethënë pas punë. Dhe gjithmonë macet janë edhe shumë inteligjente, janë njerëz zakonisht japin shumë dashuri, shumë persona duket sikur janë mendje madhe kështu, por që ajo e do dashurinë në mënyrën e vet. Saj, po. Pse macja? Ne kemi edhe macen ton programit Miun. Po, kemi Miun dhe Bianco. Bianco e kishte dy ti, po. Bianca, kemi dy maçok të korrespondentes ton nga Gjirokastra TV. Kështu që na viziton çdo të martë. Ornela, macet kanë, ne arrim ta detektojmë që ka një lloj personaliteti, ka një lloj, si duan macet, se duken shumë indiferente. Do me thënë, macet ndryshe nga qenë, nëse bëm një krasim, ata nuk e shfaqin dashurinë si që mund të të vinë një qenë të ta tregoj sa shumë të do. Po, macet kanë në mënyre shumë të ndryshme të treguar dashurinë, se para është njerë që pavarësisht ajo ndoshta nuk e ke gjithë kohës në trup, por që ti po ta shikosh kudo që ti të lëvizësh, për shembull në cilën dom prej dhomave, ajo do vi pasteje, që tregon që është një shenjë dashurie, ose vjen dhe të përplas kokën për shembull dhe vjen fërkohet. Ose e kupton më njëherë momentin që ti nuk je mirë maca, domethënë duket sikur a e kanë këtë lloj shise, kanë këtë lloj intuite kafshët në përgjithësi? Patjetër, edhe macet e kanë absolutisht këtë lloj intuite, se ndonjëherë maca është shumë e keq interpretuar, domethënë në këtë aspekt, duket si më ashtu, po që jo. Janë macet janë zakonisht shumë afektuose dhe shumë të dashura dhe normalisht e shprehin në mënyrën e tyre, domethënë, po që nuk është ta shprehin si qenushat që vijnë gjatë gjithkohës. Që përkthelen kanë edhe për të lëpin, po, nuk macet nuk e kanë këtë. Mund të ka edhe macet që kanë qeftë të lëpin, po që mund të themi që është diçka shumë e rrallë, shumë e shpeshtë te macet kjo si sjellje. A ka njerëz të cilët përveç shenjave dhe maceve marrin mbajnë edhe kafshë të tjera në shtëpi që ndoshta për dikë mund duket krejt e pazakon? Shumë në Amerikë mbajnë dërkuca, mbajnë pull, mbajnë nuk e di. A ka raste të përveç heqim pjesën që dikush mund mbajë një peshk në akuarium ose në një bresh, ose papagau. Një bresh, një papagaj. Papagaj, po, ka shumë papagaj dhe kohët e fundit. Kemi vërej që janë shtuar shumë, dhe më thënë dhe të racave të ndryshme, jo vetëm ata papagaj të vejgjit, por edhe papagaj të mdhenjë. Dhe më thënë mbajt në ambjente të tila, po që në Shqipëri nuk mund të themi se është një diçka shumë e përhapur. Po që edhe kur tha që pari për dërkucin, është të siguroj që është një ndër kafshët më inteligjente. Inteligjenca e tyre vlerësohet si një fëmijë mbi 3 vjeç. Wow. Po. Që ne kemi përdorur gjithmonë si ofendim fjalën dërkuc. Po, është dhe më i thonë që her pas herë sipas nga qenushat mund të perceptohet që ka dhe një inteligjencë më të avancuar. Por që normalisht, deri, duke qenë se është një kafsh që përdoret për konsum ekonomik, nuk është se janë zhvilluar, nuk është se është shumë fokusi të kjo si kafsh. Po të kavjet, se edhe jashtë ka një përqasje ndryshe. Këtu në Shqipëri jemi të fokusuar tek maca dhe të qeni gjithmonë. Jo, ka persona që kanë dhe kavje, po kavjet ka një lloj specifike. Jashtë shtetit, më duke në Australi, nuk lejohet ta mbash vetëm një tek. Duhet të jetë minimalisht dy, sepse vojnë shumë vetmin, edhe shpeshherë ndrojnë jetë dhe shumë shpejt nga vetmia, nga qëmërzirë. Kuptom që analize ka të mbajturit një kafsh. Ja, shtetit nuk lejohet ta mbash vetëm një. A janë kaq shumë të informuar të gjithë ata që vinë, apo e marrë informacionin kur vinë të kjo? Pjesa më e madhe, kur zakonisht janë, si thua, new owners, ose janë pronarë të rinjë, vinë edhe i marrë informacionin pranë veterinerit, çfarë duhet hajë, si duhet kujdeset, sa herë duhet dalë jashtë,
si ti mësojnë të faktin të kryejnë të gjitha, ato nevojat personale jashtë. Kështu që një pjesë mund të themi që e marrin informacionin në momentin që marrin kafshët. Por ka dhe shumë persona të tjerë të cilët në momentin që vendosin që do marrin një kafshë, fillojnë dhe lexojnë. Sepse normalisht, duke vendosur që do marrësh për shumë, që se do marrësh pudull, duhet të lexosh për pudullin sepse nuk është se ka të njëjtën sjellje si një labrador. Kanë sjellje të ndryshme, kanë specifika të ndryshme, kanë nevoja qoftë edhe për anën estetike, janë të ndryshme. Kështu që është e mirë që her pas here njerëzit të lexojnë për kafshën që kanë në shtëpi, në mënyrë që ta bëjnë bashkëtesën shumë më të thjeshtë dhe komode për të dy anët. Besoj që është bërë kërkesë tani që ta marrësh kafshën gati, në sensin që ti të jetë stërvitur, ti ketë dhe janë të rralla ato, jo të rrallë, besoj që ka, vazhdon të ketë që e kanë marrë që kotele për macën, po dhe që klyshtë vogël qenë dhe e kanë rritur veti, kanë mësuar çdo gjë. Pa, vinë më shpesh ata që duan gati, pra duan një qenë gati që të ketë mësuar çdo rregull dhe të zbatoj çdo rregull që pronari mund të thotë. Në fakt, mund të them se mund të jetë krejtë e kundërta. Zakonisht, gjithmonë synojnë për kafshë të vogla, sepse thonë që duat arrisë sipas mënyrës time. Dhe normalisht do që tjeti të mësohet me pronarin dhe me zakonet e ti. Normalisht, pjesa e trajnimit, duke qënë se fillon dhe në një mosh pak më të vonë, sepse minimalisht që duhet filloj është 6 muaj. Sepse dhe në 6 muaj e percepton çdo lloj komande që ti mund të jashtu, e percepton si loj. Edhe aftësia e të mësuar dhe në 6 muajon e parë, mund të themi që është e pakët. Mos u lodhni 6 muaj njerëz, fillojnë mbas muajit të 6. Po, më mirë është që mbas muajit të 6, në momentin që ai ka filluar një farë maturie të trupit, të kuptuarit, domethënë e kupton jon dhe pon, fillon atëherë dhe merr dhe komandat e trajnimit. Ornel, çfarë ndodh për shembull nëse nuk je pas ndonjë komande në asnjë moment, po e lë thjesht e lë të rritet për shembull kafshën, edhe mund t'i japësh një komandë atëherë kur do ti dhe s'të bindet dhe pastaj fillon problematika. Çfarë ndodh realisht me kafshën nëse jemi totalisht indiferent? Pjesa më e madhe është kjo që thotë juve, pjesa më e madhe. Wow. Nuk para i trajnojnë kafshë, domethënë zakonisht trajnojnë vetëm qenusha specifik, për shembull në një malinois, qenusha që janë kryesisht për ruajtje objekti ose Po. Pjesa më e madhe njerëzve që i mbajnë në shtëpi tentojnë që ti për të japin një super përgëdheli, dashuri, edhe fakti që nuk i bindet, thonë hasë se ashtu është, e kupton? Cili është e justifikon? Cili është në vetvete efekti terapeutik që kanë kafshët tek ne? Është e zakonisht shumë ose kjo marrëdhënie edhe e anasjellta, domethënë që kemi ne për ta lidhur me këtë, se duket sikur jemi lidhur shumë më shumë me kafshët o kote fundit sa me vetë njerëzit. Pra tentojmë më shumë qëndrojmë me kafshët ato shtëpiake se sa me edhe me shoqërinë, se ndodh shpesh. Ne ka një debat ashpër për këtë, me të drejtën. Ndoshta sepse nuk na gjykojnë, domethënë dhe njerëzit shpesh herë bëjnë këtë gjëje. Sepse janë të lodhur nga llafet e tepërta ose nga llafet boshe, dhe normalisht një kafshë të jep thjesht qetësi edhe paqe. A jemi çik egoist nduket po? Ndoshta, po që prap, asnjëherë nuk jam për përjashtimin e një qenushi, domethënë kundrejt njeriu. Normalisht janë duhet të jenë në bashkë ekzistencë, si thua. Kafsha me njeriu dhe anasjelltas. Së ndryshës të kështë e kuptime, pas po, normalisht dhe neve kemi nevoj për specien tonë, normalisht dhe kafshët ka nevoj, si kurse dhe ato ka nevoj për specien e të mos bi vendosë. Jo, mos bërë jo, më pëlqeu kjo, nga që kujtova nga kavjet, a janë edhe qenë dhe macet një loj, pra ka nevoj për shoqëri, pra dy mace, dy qena, apo nuk e vuajnë vetëmin siç mund ta vuajnë si mund ta vuajë kavja. E vuajnë dhe ata. Po, e vuajnë, po duke qenë se qeni është shumë herë më shumë i lidhur me pronarin se sa mund të jetë një kavje. Dhe mund t'ia plotësoj, po. Po, e plotëson këtë lloj mungese nga njeriu, po që normalisht kur ke mundësi të marrësh dy qenusha ose dy mace, gjithmonë është më mirë. Është sepse normalisht ti plot ata pjesën që do rrinin kohës kot në shtëpi, ata lozin me njëri tjetrin. Kështu që normalisht është një lloj shtëpia kthehet përmbys, pastaj edhe nuk gjen asgjë në atë moment. A ka më shumë pronar të maceve apo të qenëve në Shqipëri? Dhe kush preferohet më shumë? Apo varet gjithmonë nga stili i jetës? Kam përshtypjen që kjo mund varet e parë dhe nga stili i jetës, po që gjithmonë njerëzit janë të prirur ndaj qenushave, kërkojnë gjithmonë qenusha për shkak të kësaj lloji dashurie. Por vjen një kohë, pasaj, pas një periudhë caktuar, kërkojnë ta heqin, pasaj se sot nuk kemi kohë t'i përkushtohemi, fatkeqësisht. Kështu që është shumë mirë që para se ta mendosh që të marrësh një kafshë, është mirë që ti t'i bësh disa pyetje vetes,
përpara se sa të arrish në përfundimin që të marrësh 100 ushë, të marrësh një mace dhe më pas ta kërkosh ta riadoptosh ose ta marrë dikush tjetër. Por dhe kjo gjë e mirë në momentin që ti e kupton që se mban dot qenushin ose macën, sado e vështirë sa ai mund të ketë bërë lidhje me pronarin, është më mirë ta çosh një vend që mund ta trajtojnë më mirë sesa ti për pamundësisë që mund të kesh pasur. Tani më kujtuat diçka se të gjithë kemi rreth i qark fëmijë. Dhe dhe me dhe një nga kërkesa më të mdhaja, edhe personalisht edhe të mbesëstime, është qenushi. Sa rëndësishme është rritja me kafsh? Është jashtëzakonisht. Që në vogëlisë, çfarë na mëson neve? Na mëson shumë, është jashtëzakonisht shumë e mirë. Dhe më thënë, që se një fëmijë rritet me një qenush ose me mace, nuk është se ka në diferencë. Është gjë e mirë sepse i mëson gjën e parë që i mëson është përgjegjshmëria ose respekti ndaj një qenie tjetër që normalisht fëmijët e mësojnë shumë mirë me një kafsh sesa me një person tjetër adult. Që gjithmonë personat adult mundohen që ti mpërgdhelin ose ti mundohen që këtë marrëdhënie nuk e kanë aq njësoj të lidhur sesa një fëmijë me një qenush ose me një mace. Bashkëtesa e tyre normalisht ka dhe efekte pozitive mbi shëndetin. Është bërë një studim në Amerikë ku gjithë fëmijët që janë rritur me kafshë shtëpiake kanë një tendencë më të ulët për të pasur alergji. Domethënë, kështu që është një faktor shumë i mirë, sepse duke qenë se i marrin që të vogël këto alergenet ose domethënë kafsha ndihmon, nuk është ndihmon. Po, ndihmon. S'ka një shans që për shembull të jesh alergjik ndaj kafshës. Mund të ketë, normalisht, nuk mund të themi asnjëherë që kjo nuk bën përjashtim. Por në rastet më kur të rritesh nuk do e kesh sepse ke jetuar me po, ke jetuar gjithë kohës me kafsh, domethënë normalisht ke qenë në kontakt me qimet, me papastërtitë, me ambientin jashtë. Kështu që dhe fëmijët, duke qenë se kanë një qenush ose një mace për të cilën duhet të kujdesen, normalisht kjo është detyrë e prindit që duhet t'i lëri disa përgjegjësi. Përgjegjësi, po. Tasën e ujit ose tasën e ushqimit që duhet t'ia pastrojë ose duhet t'ia lajë. Domethënë janë disa përgjegjësi shumë të vogla, por që normalisht fëmijës i bën mirë, mëson se çfarë është përgjegjshmëria dhe normalisht mëson edhe respektin ndaj një specie tjetër. Domethënë rritet me empati. Nuk rritet bosh, si mund të them. Për të mos ndodhur ai kthimi mbrapsht i kafshës, cilat janë këshillat më kryesore që mund t'i japim sot dikujt që dëshiron të marrë një kafshë shtëpiake, ka dëshirën dhe po e mendon dhe po e konsideron, më shbër shprehje tani. Po e konsideron që ta marrë në shtëpi. Po, të marrë në shtëpi një kafshë. Pra cilat janë këshillat e para që mos të kenë këtë kthimin pas, se është e dhimbshme, besoj edhe për pronarin, po edhe për vetë kafshën, se bëhet ajo lidhja në pak ditë. Bëhet dhe bëhet fort. Na ka ndodhur madje kur kemi marrë një kafshë shtëpiake, mund të ketë qenë shtëpia kundër dhe mbas dy ditëve shtëpia nuk shikon ty, po shikon më shumë qenin. Ka ndodhur dhe kjo. Kjo është rast tipik, domethënë ndodh gjithmonë edhe gjithmonë personat që kanë dashur si thua, e kanë plotësuar fëmijë dhe kanë thënë që unë nuk dua ta shoh me sy, nuk dua të kujdesem, ëh. Pas një jave komplet kthim 360 gradë, domethënë ai shumë i dashuar mbas qenushit edhe kështu të tjerësh. Por një person përpara se sa të konsiderojë të marrë një kafsh, duhet të mendojë gjë e parë është që çfarë kohë ka, domethënë sa është larg shtëpisë. Domethënë nëse je thjesht një orar e zëm 8 orash, e mira është që të marrësh ose një qenur vogël ose një mace në rast se, po tashmë ka dhe njerëz që punojnë edhe nga shtëpia, të cilët mund ta mendojnë fare më kollaj marrjen e qenushit në shtëpi, domethënë. Po që normalisht edhe ai ka kohën e vet. A është i gatshëm një person të ngrihet çdo ditë në 6 të mëngjesit që të nxjerrë dhe të shëtisë qenushin dhe qenushin se macet s'ka nevojë fatmirësisht, po qenushin e vet minimalisht 2-3 herë në ditë, 6 e zëm ose kur vjen nga puna dhe një herë tjetër në darkë. Kjo është ideale, sepse një qenush kërkon minimalisht të rri një orë për jashtë, të kryejë nevojat e veta personale dhe normalisht të jetë më i qetë, sepse gjithmonë ai do ketë energjitë të super akumuluara, të cilat nuk do ketë mundësi që ti nxjerrë. Dhe normalisht do fillojë rrëmuja në shtëpi. Kështu që duhet bashkëtojmë me këtë ide. E treta është që a bashkëton dot me qimet. Është një macet lëshojnë qime, një pjesë e qenushëve po ashtu lëshojnë qime. Një poshtë që normalisht tashmë ka dhe zgjidhje, ka krera apo safat për pikë të pjesë ose edhe i qethja, që është në fund ditës, domethënë që është e fundit fare. Po që kërkon një farë aktiviteti, domethënë që ti duhet merresh me qenushën ose me macen. Dhe gjithashtu pyetja tjetër e tretë është që normalisht edhe aspekti ekonomik nuk mund të themi që mund ta anashkalojmë. Po. Sepse pjesa më e madhe tentojnë që t'japin ndoshta edhe ushqime shtëpie, çfarë han vet ha dhe qenushi, është e gabuar. Qenushi ka ushqimin e vet,
ka mënyrën e vetë të jetuarit, ka ditën e vetë specifike. Kështu që normalisht është një aspekt tjetër ekonomik që duhet menduar, domethënë për çse ja plotson dot. Ndërkohë, duhet kemi parasysh diçka? Pse? Mëzita, do t'i japësh një çik fasule që. Jo, jo, nuk doja të merrej një qend të madh, por me sa duket nuk e marr dot, kupton? Po vetëm prit se ka zgjidhje për çdo gjë. Pastaj, po punove 8 orë, duhet marrë qend të vogël. Ah. Vetëm po ta marr këtu në 6 mëngjesit bashkë me qenin, dhe jemi okay pastaj. Hajde se fëm të tre emisionin. Fëm të tre emisionin. A ka disa shenja, Ornela, disa sinjale që na jep kafsha kur nuk ndihet mirë ose kur po kalon një periudhë vështirë dhe duhet fillojmë të mendojmë që ka një shqetësim shëndetësor ose diçka të ngjashme madje? Ti e përmënde, kafshët vuajn edhe nga shqetësimet të shëndetit emocional. Po, po, shumë e vërtet. Vuajn edhe nga, nga ankthi i të ndarit, quhet. Edhe normalisht tashmë ka suplemente. Fëmijëve, po. Po, e kanë shumë fëmijë. Për shumë, kurqëse ti parasysh kur shkon në kopësht, ndjen atë ndarjen apo bëhet përjetojnë shumë keq. E njëjta gjë vuajn edhe kafshat, domethënë këtë lloj ndarje. Po, që tashmë për kafshët ka një zgjidhje, ka suplemente që janë kundër ankthit. Po. Që mund të jetë një zgjidhje. Gjithashtu, aspektet tjera, kur një kafsh, për shumë, nuk ndihet mirë, është gjë e parë, fillon dhe shikon një përgjumje, domethënë që nuk është normale. Përgjumja jo normale, tregon që ka diçka që nuk shkon me qenushën ose me macën tuaj, me cilin do të bëjë. Maca është përgjumë gjithmonë. Besha ka përgjumje. Jo, ka një lloj përgjumje që dallon që nuk është ajo lloj përgjumje e zakonshme e ditës. Fillon që lë ushqimin, pi gjithmonë edhe pak ujë, aktiviteti normalisht e ka jashtëzakonisht shumë të reduktuar, nuk ka që fare të çohet. Edhe as pak të luaj. Bëhet pasiv, le themi, pa. Totalisht pasiv. Këto janë shenjat e para që gjithkusht duhet mendojë që ka një gjë që nuk shkon. Dhe normalisht duhet drejtohet te veterinari. A është e njëjta gjë kur kanë ankth për shembull ose probleme të tjera? Jo, shfaqet ndryshe. Jo, ankthi është komplet diçka ndryshe, shfaqet me hiperaktivitet ndoshta, ose me qarje të shumtë, me po, domethënë ka tjetër shenjë. Me këpucë të ngrëna, me pra është mënyrë për të kanalizuar energjinë. Për të shkarkuar gjithë ato emocionin që... A duhet kemi parasysh diçka kur e marim kafshën në një udhtim, për shembull? Dhe a merren të gjitha kafshët në një udhtim? Kjo varet si pas racat për shembull. Po, kjo varet një herë para nga vendi ku ke vendosur që ti do vesh të bësh pushime. Po, varet sa i gjatë është. Zakonisht në raste për shumë udhëtimi është dikur këtu brenda për brenda Shqipërisë ose qoftë edhe jashtë, nuk kupton, mjafton ti të kesh dokumentat në rregull. Normalisht do të kesh dokumentat në rregull. Pjesa e dytë është që duhet të kesh ambientin ku ti do shkosh është dhe i përshtatshëm për qenushin ose për macën tënde. Po, për shëndrimin e kafshës. Se mund të jetë për shumë një hotel që ti nuk ta pranon. Po, kështu që normalisht nuk ke se si ta çosh. Se do të hapin probleme në tutje dhe ti do kesh probleme tjera, kështu që janë gjëra që duhet marrë në konsiderat. Normalisht duhet marrësh ujin dhe ushqimin me vete, që gjatë rrugës sa herë që do bësh ndalesa, duhet të jesh duhet ta kesh nën kontroll, domethënë ti japësh. Po. Gjithmonë litarin me vete, asnjëherë pavarësisht se qenushat thonë që hëse bindet, po ka raste për shkakun në një ambient që ata nuk e njohin për një shkak të një zhurme apo diçka e cila po mund po mund hiki, kështu që është gjithmonë që ta kesh nën kontroll. Me litar minimalisht kur del në vendet që nuk janë të njohura për atë. Por që nuk, pjesa tjetër është okay, për shumë ka shumë persona që i marrin dhe që nushet dhe macet, i tan tashmë i marrin kudo që shkojnë për shumë. Kudo që shkojnë për pushime, qoftë në mal, qoftë në atë, janë është perfekte, domethënë madje është një kohë shumë e mirë e kaluar me kafshë shtëpiake. Besoj që udhëtimi me makinë nuk është problem, është për shumë tek pjesa e avionit, transport që ka më shumë procedura, po udhëtimet madje nuk ka pamje të bukur kur shikon një makinë që ka një qen nga sendilia pas me që nxjerr kokën edhe të duket sikur na përshëndet. Ne morëm këshillat tona se çfarë duhet bëjë çdo kush në momentin që mendon të adoptojë një kafshë dhe besoj që i tham çfarë do të thonim. Ishte shumë kënaqësi të ishim bashkë sot. Faleminderit që na informove dhe ne se duhet i merrnim këto informacione dhe të mirpresim për të folur për kafshët se janë është temë me të vërtetë shumë e bukur edhe duhet t'i respektojmë se janë pjesë e botës tonë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne shkëputemi dhe rikthehemi pas pak me të ftuarën tonë të radhës.